Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Pas skandalit të dhunës në televizion, policia ndërhyn në mënyrë të menjëhershme. Ditën e djeshme në rrjetet sociale qarkulloi një video skandaloze nga emisioni It's My Home në Kosovë, ku shihet një prej konkurentëve duke ushtruar dhunë ndaj një femre. Dy vajzat kanë qenë duke debatuar me njëra tjetrën, kur më pas njëra prej tyre është goditur me shapë nga një banor i shtëpisë. Pas kësaj, reagimet e shumta erdhën nga publiku, ku shprehshin neveri dhe nivelin e ulët që po shfaqej brenda asaj shtëpie. Madje u kërkua dhe ndërhyrje e menjëhershme e policisë. Nuk ka vonuar dhe reagimi i policisë teksa ka shkuar në selin e televizionit. Zëdhënëse e rajonit e Prishtinës, Flora Ahmeti, tha se janë duke u marrë veprimet të nevojshme policore në koordinim me prokurorinë. Jemi në koordinim me prokurorinë duke marrë veprimet e nevojshme policore. Për detajet do t'ju njoftoj me kohë. Njofton Ahmeti duke mos dhënë më shumë detaje në rastin e fjalë, por si agravoi situata deri në dhunë. Vajzat në fjalë kanë qenë duke debatuar me njëra tjetrën, kur njëri prej banorëve i ulur aty pranë ka hequr shapkën dhe ka goditur vajzën në fytyrë. E reja shihet duke i qarë, por askush nuk e ka ndihmuar. Teksa u sulmua, banorja dëgjohet duke thënë si jam ardhur këtu me urra dhe është larguar duke i qarë. Ndërkohë që një banore dëgjohet teksa i thotë dhunuesit: "Bravo, mirë ja bëre." Mirëpo të shumtë kanë qenë komentuesit që kanë reaguar në rrjete duke përfshirë dhe personazhe publik. Shumë shkruanin se duhej ndërhyjë në mënyrë kategorike policia e Kosovës, pasi një vajzë është dhunuar në show televiziv. Pavarësisht gjinisë, dhuna nuk është e tolerueshme për asnjë individ. Dhe mbi të gjitha live në ekrane. Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit.